Punët e Shqipërisë nuk janë vetëm për ministrat dhe deputetët. Kryeministri Edi Rama zhvilloi një takim por rreth 100 minuta me kryebashkiakët socialist. Kërkoi që turi punët e Shqipërisë të vijojë edhe nga ata, duke takuar çdo qytetar, derë më derë. Pasi dëgjoi kryebashkiakët, kërkoi nga ata që çdo kërkesë dhe projekt e tyre ta inventarizojnë dhe ta paraqesin pranë organeve kompetente. Kryeministri Edi Rama nis me kryebashkiakët dialogun për turin punët e Shqipërisë, përmes të cilit ka paralajmëruar një diskutim me qytetarët në gjithë vendin. Para të zgjedhurve vendor socialist, kreu i qeverisë u ndal veçanërisht tek çështja e legalizimeve, që ka qenë në fokus edhe në takimet me deputetët e ministrat. Për këtë, ai dha një zgjidhje, si një ndihmë për qytetarët. Duhet me patjetër që bashkitë të hapin një zyrë të ndihmës juridike për kadastrën. Theksoi investimet në kuadër të emergjencave civile për mbrojtje ndaj fatkeqësive natyrore, që nga prodhimi i zjarrfiksëve tek investimet për pastrim. Kemi përgatitur një projekt për të vënë në dispozicion të bashkive një flotë të ndihmojnë të gjitha proceset që kanë bëjnë me pastrimet e kanaleve. Numri 1 i qeverisë vuri theksin tek shtëpitë e vjetra dhe kthimin e tyre në muze në kuadër të ruajtjes së identitetit shqiptar. Ka shtëpi të cilat janë të pabanuara ose janë në rënime sipër. Ajo që po bëjmë me Ministrinë e Kulturës është marrja e tyre nga shteti përmes një procesi ligjor shpronësimi dhe muzeazimi i tyre. Paketa e maleve mbetet një prioritet, për çka çdo kryebashkiak që kërkon të rikandidojë duhet të plotësoj kushtet e vendosura prej tij. Në njërin nga bashkitë, se s'po përmend emra, janë 5 milionë euro të llogaritura nga 10 investimet e para. Ndërkohë, ministri për pushtetin vendor Ervin Demo theksoi se 50% e bashkive tashmë i kanë përcaktuar zonat prioritare. Të gjitha bashkitë e tjera janë në proces. Unë besoj që javët që kemi para, besoj ju ta përmbyllim të gjithë të proces dhe ne do të kemi shumë shpejt në ditët që kemi përpara, javët që kemi përpara, do të kemi miratimet e para në këshillat bashkiake. Në takimin me kryebashkiakët, kryeministri Edi Rama tha se synohet ndërtimi 1000 laboratorëve të dedikuar për teknologjinë. Për këtë, drejtoritë e bashkive duhet të punojnë për të organizuar një sistem ku të rinjve t'ju jepet mundësia që të kenë akses në këta laboratorë edhe pas orëve të mësimit.